Përshëndetje, jemi rikthyer sërish bashkë në këtë transmetim të drejtë për drejtë këtu në RTS 24. Do të flasim për librin, vërtet u mbyll edicioni 27 i Panajirit të Librit në Tiranë dje, por sot të ftuar në studion e RTS 24 kam zotin Recep Hida, drejtues i shtëpisë botuese Fanoli dhe kryetar i shoqatës së përkthyesve. Faleminderit që më jeni bashkuar në studio. Përshëndetje. Do doja ta nisja në fakt duke qenë se ju jeni një ndër botuesit e parë jo të ngritur. I pari. I pari. Shtëpinë e parë botuese private, shtëpi botuese Fanoli. Si ka qenë atëherë për të rikthyer dhe për ta nisur që nga Gjeneza? Krimi i një shtëpie botuese të parë private. Çfarë ju shtyu që ta ndërmerrni këtë hap? Së pari unë ju falenderoj për ftesën që më bëhet për të marrë pjesë në këtë bisedë në këtë studio kaq të nderuar. Të drejtuar me kultur dhe i shi nga në juaj dhe nga drejtuesit tuaj. Gjë që më jep përmundësi të komunikoj me televizionistin dhe me lezuesit e mi në përgjithësi. Po, të ndërmerrni një iniciativë të tillë në vitin 1991 nuk ishte gjë e lehtë, kur shumica e njerëzve synonin të largoheshin sa më shumë dhe sa më shpejt larg dhëut. Përmes së tokës në Greqi, apo duke hyrë duke kasavirë në pranije, por pse hapa unë, do më thënë, këtë shtëpi botuese dhe nuk bëra diçka tjetër. Arsyeja është fare thjesht, unë isha, kam qenë përkthyes në shtëpi botuese, në një thrashë, më pas drejtues i sektorit politik të botimeve, për 12 vjetë rresht, dhe për indi që ka afër zhvillimit që përdojnë vendelinës, dhe dija që do të gjoj dhe vërbitëria private, jo vetëm në fushën ekonomike në prinsip, por edhe në fushën e propagandës dhe të kulturës. Kështu që vërtet shtëpia botuese Fanoli u hap në maj të vitit 1991, por në trurin tim ajo kishte një vit që ishte hapur. Kisha bërë gati dokumentat, kisha porositur dhe librin i huaj. Unë nuk e kam këtu i huaj, por kam të Albert Camus, por kam një vepër tjetër të Albert Camus, një vdekje e lumtur. Pra kam rritur me një huaj, të cilin nga besova i përkthyes se shumë të zonjë dhe shumë talentuar që punonte së bashku me ne aty Raymond Davocini, të cilin dje rasti ta përshëndes. Edhe mendova që ta hap këtë aktivitet, këtë rrymtari për dy arsye. E para që sepse e njihja mirë, pra duhet të mendoja që në me ardhen e demokracisë do të jenë profesionistë ata që do t'i hapin të gjitha rrymtarit, që është këto, do të thonë fushë kulturës, shtëpia botuese, apo spitale private, apo të tjera gjëra. Dhe e dyta, doja të plasoja i bashkëndojk një zbrasti që ekzistonte në botimet shqiptare dhe në atë kohë. Se dhe atër ishe botur një si shumë mirë, por e karakter klasik si Barzaku, Tolstoj, Qehovi, të tjera. Dhe mungon dhe përkëthimi dhe botimi i njësis moderne si Prust, Camus, Kafka, Dostojevski, të tjera. Kështu që më njëherë, unë e kisha mendur që më pare, kisha bërë gati librin, e njëja këto rrëma tetrare sepse i pja si pedagog jashtë në universitet, plus që shpje botuse në atë kohë kishte një, pra në atë bëllje të madhe, shpje botuse kishte një avantaj shumë të madhe, pasi mund të porosiste dhe kishte gjendjet gjithë literaturë bëthrore, një soj që kur të ishe në Francë, apo të ishe në Londra, apo në Shtetë Bashkuarët Amerikës. Pra gjithë shka ne e kishim në tavolinë, ishte një mundësi e madhe që da lejonte që ne të bënim kontaktë. Pastaj e hapëm këtë rrymtari natyrisht. Nuk e ishte aq lehtë ta mendoja që të hapje, e hapëm. Patëm vështirësitë tona, por ne patëm alat shumë të madh që na ndihmoi lexuesi. Sa po votojmë romanin e huaj, ai u përpi nga lexuesi, sepse si jemi sigurt do të shesim apo jo ato kopje. Kjo vështirësi shumë e madhe, shumë e madhe. Falë Zotit dhe në mbështetjes të lexuesit shqiptar, u ka përcyer. Mirë, ju mund të regoni shumë për historinë e 30 viteve të zhvillimit të librit të 33 vjet. Të botuesve shqiptar. Po të do doja të ndalesha ta sillni më afër në kohë dhe të ndalesha tek 10 vitin i fundit. Si ka ndryshuar tregu i librit? Po ka ndryshuar shumë. E para që duhet të thënë që duhet pohuar që lexuesi shqiptar është me kërkesa të mëdha. Nuk është një lexues që mund të mendoj se dëgjoj ndër poshtëpjet që lexuesi shqiptar nuk ka kualifikim lexuar, jo. Me lexuesin shqiptar duhet të madhësh mirë, pasi ai është mësuar të lexojë letërsi me nivel shumë të lartë, pasi shkolla shqiptare për kthimit është të tetë prestigjioze. Ka lexuar me Fanolin, me ka vijuar me Mitru Shkuteli, me talentë mëdha, me Sami Lekër, me Lezogur, me Bejar Dokër,
që ishin talentet të nivellit botëror. Kështu që nuk mund të dilje, nuk mund të darësh para realizuesit me libra do si do. Pra, në këtë drejtim është rritur ky nivel dhe kjo kërkesë. Këtë gjë ka përvërtuar dhe fakti që tani shqiptarët kanë më shumë mundësi të dalin jashtë, të marrin më shpejt kontakt me nësinë huaj, edhe në original. Dhe në qoftë se ti bën gabime apo i paraqit për përkthime jo në nivelin e dur, ai është të vigjilent dhe nuk i pretendon librat. Kështu që këto 10 vjet të fundit ka një rënje të tirazhit në krahasim me vitet e mbarshme për vitin 2021. Dhe doja të pyesja, me që u mbyll dje paneri i librit, aktiviteti më i madh kulturor në vend sa i përket librit, si ishte si vjet për ju në raport me vitet e tjera? Po, puna me librin ka kaluar të gjitha stinët. Pranverën, si që thash... Në qëfar stine jemi tani? Po, me jemi në pranverëre. Kaluar dhe libri, bendoj se dhe pra 2 vjetës ka qenë një gjendje shumë e keqe. Nga vitin e kaluar, dhe si vjet ka një ngjitje. Dhe kjo më na ngroh dhe na mbush me shpresë që do të përmirësohet klima. Nuk do të vëj si në 1992-shin, por do të futet në hullin normale. Këtë kjo vit u mendoj se ishte rreth 20%. Nuk po them me përqindje shitjes, por përgjithësi më lart se sa vitin e kaluar. Për këtë përshëndes dhe përgëzoj lezuesin shqiptar, po dhe shoqatën betuese për realizimin e mirë dhe të kulturuar të këtij panajiri. Unë mendoj që libri në Shqipëri përsëri do të ketë ardhmë, por duhen marrë disa baza që të ndihmohet kjo gjë. Për shembull, Tirana ka shumë pak libri, ka Adrioli dhe 2-3 të tjera, por libri çesore nuk ka, ka disa kioske, ka disa qoshe që nuk e plotësojnë si duhet kërkesën për të ekspozuar dhe për të shitur ose për të çuar te lexuesi librin e botuar nga shtëpitë tona botuese. Mirë, përveç se themeluat shtëpinë botuese të parë përpara viteve 90, para 3 vitesh ju ishit një ndër themeluesit edhe të shoqatës së përkthyesve. Si erdhi kjo nisma? Po, të gjitha profesionet në botë kanë shoqata të tyre. Përkthyesit nuk e kanë patur një organizim të tillë. Dhe ashtu lindi dhe krye dhe situatë e diskutueshme për disa element që mendohet të organizohet në një mënyrë apo në tjetër, unë duke patur përvojën botërore, pra edhe të kohës më pashme, edhe të më pas, pasi ne, po, bëjmë një farë shkëputje këtu, i ndjekim, jo edhe në botimin për gjithësi, pra tematikën e tyre, po ndjekim dhe të gjitha vëritarit, kontare, rajonale dhe ndërkombëtare. Dhe kemi parë që në botë ka shoqata përkthyesës, është dhe Federata Botërore Përkthyesëve, unë për vete ka marrë pjesë në mjaft të vëmëtari, simpozjume, kongrese, seminare. Kam qenë dhe antar dhe i Federatës Botërore për Këthusve. Tani me krimit e kësa shëkjate, për Këthusit organizuar dhe kanë mësit të bëjnë më mirë interesë të tyre. Veç kësaj shëkjata është bërë antar e Federatës Botërore për Këthusve. Pra, atë atërsim që kështë personalur, ja ka lëva shëkjatës dhe mendoj që kjo është një arritje për përkthimtarinë shqiptare. Pra se në qëse do të kemi problem nuk zgjidhet dot me organet në Shqipëri, ndalit të drejta të ankohemi aty, dhe ajo është antare e organizatës shkurë bashkura, ajo e paraqet drejt për drejt në OKB, dhe pasit të benetohet rezoluta, jo ka shkurë punat dhe aty, për e them si mekanizm, ajo pas e të rëgën përshkimit të Europian. Kështu që në këte kontekst, mendoj se është vënë në një rrugë më të organizuar vërëtaria për këtë mora. Ne kemi organizuar 2 simpozjume, një para 2 vjetës dhe një tani në 30 shtator, së bashku me Qendrën Kombëtare të Librit, të cilën një rasti ta falenderoj. Morëm pjesë të gjithë përkthuesit, pjesë përkthuesit më talentuar si Tupja, Ilia Lëngu, Kreta Hadëri, Dena Çuli të tjerë. Edhe përcaktuam disa kritere të reja për ta përmirësuar më tej punën e përkthuesve. Mirë, ju përmendët punën tuaj si përkthues edhe përpara viteve 90. Cilat kanë qenë sfidat gjatë karrierës suaj të përkthimit në regjimin e mëparshëm? Po, përkthimi është një gjë shumë e bukur. Por është e delikuar, është një punë vërtet shumë e delikuar. Kërkon njëri të thella, gjuhësorë të gjuhës ka përkthim, po edhe gjuhës të cilën përkthim, në klasë gjuhës shqipe. E dytë kërkon kulturë të gjerë. E treta, që është një element i paraprakfa, por gora e tretë duhet të kesh dhe talent, të kesh aftësi krijuese. Jo çdo njeri që mëson gjuhën tuaj mund të përkthej një libër. Këtu do të bëhet mirë sepse është një punë me shumë përgjegjësi. Unë nuk vajta në shpi botuse sepse kisha dëshirë të shkoja, unë isha një mënur pedagogë në universitet, po me kjetë se
ato vite nuk jepe diploma me njëherë dhe jepe një vit më pas, do të bëjnë vit stash, do të bëqruar për stash në shpinë bëtusën e frashe. Aty, Vorare që ishte imenjere vërtet kulturë, që ishte gjithë këta personalitetë, që ishte bërë shkollat të mira, që shkëtyre bilet në përëndim, dhe disa gjutuja dhe unë dhja, dy gjutuja ki dhja mirë në atë kohë, të kështë marrë medaljari, por a medaljari që shumë zbet në raport me kujurit që kishin këta përthus që përbënda. Atëherë vendosa të qëndroj aty, si pedagog, si që thashtë në fillim, kam dhënë si jashtëm, kam dhënë një vidi gjusë i brëshë, pëse u riktheva për sëri, aty do të kishe, do të madhe shëmire kërë përkthej, ata përkthejnë duke parë një përkthejnë në 5-6 gjuhë, jo vetëm me një gjuhë dërbër drejtë, i krasonit, i mbarin pranë. Atëherë normat që shumë tulta, në mënë tulta, a i sa tuaj, mund të që 2-3 faqen ditë, se të duke të gjudi, pse ishi kështu? Sepse paset të përkthejnë, do të rije i muaj së ditë së duaj e veprën, edhe atmosferën në si të shkru vepra, të kryoj një imazh të plotë, për atmosferën, për marrëdhëniet, për krimet terroristike, të nxitë fjalët që nuk njihesh, se gjuha shqipe është gjuhë shumë e pasur, se gjuhë e vjetër, por me këtë kam edhe mbrapa, sepse dhe 100 vjet kemi shtetë, edhe kronikës të shkrimit, 1990 u mlodhë, nuk kemi atë përvojë që kishte, që kanë gjuhë latine, që kanë gjuhë gjermanike, kështu që duhet i punë shumë e madhe. Pra, i lije një mojë gjusë 2 për këtësi të studionëve. E gjithë kjo kohë, kanon të tek normëra për këtësimin që ishe 2-3 faqe në ditë. Për këtësi këtë gjë e bënim me qefë, me thanë drejtë kushtet ishe shumë të mira për këtësit. U vindë e shdo libri në tavolin, nuk u kërkoj e logari për kohërë për afatin, ku sa të rrinë në zyrë, mund të rrinë dhe në klash, ishe të lirë. Por ata kanë punuar me shumë për kushtim, dhe mendoj se puna e tyre mbeti si monument për të gjithë brezat. Bile dhe ne e cimë në të rrugë, mundoj me thesim në të rrugë. Si do të përshkruan t'ju ndryshimin në botën e përkëtimit pas viteve 90? Po, me shemin e sistemin të më prashëm, në gjitha të bëndë të lindjes, pati një farë në kundje në tësirë e përkëtimit. Sepse me nduan që me liberalizimin e tregut të librit, do të liberalizoshin edhe puna e përkëtimit, që do të bëndë përkëtej zdo gjëri. Po, kjo që e përshkruan e përkoshme, jo, ne që ishim që vinim në shpitë bëtuse, nuk bëmë lëshim, por bëtuse të tjere që erdhën një nga e fush, dhe ishte natyrshme do vinë dhe të tjere, dhe kanë bërë shumë mirë, i përgëzoj, se s'pëdi bërë një gjithane. Pastaj, u pa që lezusi nuk i me zhiti me dorë, se e selekcionën e vetë tregu, e përzionën e vetë tregu. Nuk i zhiti me dorë të lojë përkëthimisht, dhe mendoj se vërëtëria përkëthimore në periudën e demokracisë ka shkuar një nivel shumë të lartë. Përkëthuj se tilë që të bëndë tupja, kanë Arandëri, Lia Lëngu, Ndjana Quli, Gjimi Lazit të tjerë, Nikola Sudar, Gjimi Lezuke, kanë bërë përkëthimet të nivelli shumë të lartë. Përshuet dhe literatura ishte tipi tjetër, ishte literatur e lezësi e thësive, që ofë të kjo filozofike, apo dhe artistike. Mendoj se prurja në këtë fush ka qenë shkëqyër dhe i përgëzoj. Shpresoj që brezi i po vjen të esin në këtë rrugë dhe këtë rrugë dhe e pa tjetër. Mirë, për para se të pyes për botimet që do të veçonit dhe përkëthimet që do të veçonit të reja dhe të kryere së fundit, do doja të pyes e cili ka qenë ai përkëthim që ju ka lënë mbresa gjatë procesit punës? Po, botuse i do të gjithë libat njësoj, i do të gjithë njësoj libat. Si përkëthues, kur keni realizuar vetë përkëthim? Po, që kam përkëthuar unë, Metamorfozën e Kafkës, Lunet e Modës të Godës Horthit, Ditari Sekreti për Shkinit, Zonja me Kone të Qehovit, e disa tjerën. Pra, të karakterit të lësirë artistike. Dërsa lësi filozofika apo psikologike, Freudi, verbat e Freudit, verbat e zgjedhura, psikopatologia jetës përdiqme, edhe nuk më vjen zorë të them që kresje me madhë dhe ajo që unë ka mësuar më shumë, ka qenë kur ka përkëthyrë, verbat e Marxit dhe Engelsit në të kohë. Ata që filozofët të më dhej, nuk ka të bëjmë fare me komunizmi në Shqipëri. Ata nuk tharë që në një vend si Shqipëria të merë dhe delet e furit dhe pullet e furit, se asë e ka shkurëbën të gjithë t'il, e ishte një shtërëmbrim vulgar nga politika mediokre dhe voluntariste e drejtuese shqiptarë. Kështu që Shqipërimi i veprat të Marxit, për cilin kështë i përvoj shumë bada nga përthus të t'il talentuar si Sami Leka, Mina Kirici e tjerë, ka qenë shkolla ime bëjnë madhe. Pikisht ajo, vuri themelet e purësime përkëthimore. Për të ardhur sot, cilat janë ato përkëthime që do t'i veçonit?
Ju keni disa. Po të mira i kam, të mira janë, mendoj unë për shembull, vepat e kamionit janë për këtë shumë mirë. Qoftë kanë si stash kanë do janë më Davulçini, nga Petri Sinani, nga Ilja Lëngu, Krenar Hadëri, Edmond Tupja, pa i marrë sipas autorëve, sipas vlerës, sipas rëndësisë për këtë sistem, sepse kryer është Edmond Tupja, pa diskutim. Diana Çuli thash, Xhimi Lazri. Shqipëria ka përkthyes talentuar. Dhe kur ishim në gjimnaz, mendonim më për sa zhvilluar është Lësia Franke apo Lësia Ruse. Pse s'ka Ballkani? Dhe kishim harruar që Lësia e madhe ka lidhur me Ballkan me Homerit. Kështu që Ballkani është trull pjellor për talentet, në fushën e artit dhe rësisë. Po të vësh re, edhe artistë të mëdhenj të Hollywood, janë nga Ballkani. Nuk po i hyj tash listës së emrave. Është kjo një arsye pse shpia për tuaj Stefanoli është angazhuar tashmë edhe në përkthimin e letërsisë shqiptare për lexuesin e huaj. Ka qenë detyrim profesional dhe moral që krahas përkthimit nga gjuhë huaj shqip, unë të kaloj edhe në etapë tjetër për arsye se gjithë bota ka zyra të posaçme, pra ministrive të kulturës apo ministrisë për të jashtme apo ambasadave që merret me lançimin e letërsisë tyre në vendet e huaja. Shqipëria para së ndryshme nuk e ka ende këtë zyrë, po mendohet qendra e librit dhe ka bërë punë shumë mirë këto vitet e fundit. Po prinsisht nuk e ka kryer këtë detyrë për parashtim të Katares, i cili ishte bërë jorë që më parë me përmes shpirtit botuese Fajar. Kështu që u mendova që me qenë se i kisha këto kontakte dhe shkoja se të thashë ftuar dhe shkoja akoma, i ftuar nga Federata Botërore për kthyesë apo edhe nga shoqata ndryshme për kthyesë të tërë botës, si Francë, Turqi, Japoni, Kinë, Gjermania kudo, të propozoj edhe sa vepra nga autorët shqiptar për të përkthyer jashtë. Është shumë vështirë që aty të mbushet mendja, që më fat që ka mbushur mendja për sa vepra, për shembull, disa romane të zonjës Diana Çuli janë përkthyer në Kin para 2 vjetësh, që nga viti 1978 ishte ndërprer kjo marrëdhënie, ishte pikërisht romani Hoteli i Drujtit të zonjës Çuli që u realizua në Kin, në proces është një roman tjetër Mozart dhe Vanes, si zotit Bashkim Sheot, pra si të dalë shpeti, po kështu po nga në dalë quli, kemi ndërmjësuar botimin e një romani tjetër në kjo vrasin kërministri në Egypt, ka dalë kote fundit, jemi në proces për të bërtuar në Bankitoni, në Itali është bërtuar, edhe autor të tjerë, jemi duke bërë një list me disa shpi bërtu të huja, duke shkëmbyrë në mërët të prokje, ne do të bëtojmë 5 autor të asap nga Kanadaja në Shqipëri, dhe dy automatike, ata do bëtoj 5 autorë të ardhë në anglisht, në Kanada, apo dhe në vëndet tjera. Shpresojmë që të bëjmë diçka në këtë mes, më shumë është emision, se sa për përfitime, të thëmi drejtën. Dhe në e plejsi, kur shojmë që në presupozime, nëse shkojmë vetëm, nuk kemi vetëm, sepse shkojmë edhe vepat e Katares, po shkojmë edhe vepat e Diana Çulit, apo të Fatos Kongolit. Ja, në këtë mënyrë, jemi duke punuar dhe presim këtë që vitin e ardhshëm të përbushim disa marrëveshje. Mirë, ju tha që disa libra të Diana Çulit janë përkthyer për lexuesin kinez, ndërkohë që ka edhe botime të kinez që kanë ardhur për lexuesin shqiptar, janë dy nga botimet që ju keni sot me vete. Për portofoli i botimeve të shpisë botës të fanonit do të qej pa plot, pa botullë në si ka vatë dënindis. Kam prasush lërësi e madhe rusa, si Dostojevski, Tolstoj, Qehovit e tjerë, lërësi indiane, si Osho, ja ku kemi këtu një vepër të Oshos, Intuita, është filozof indian për me famë botërore, apo Kawabata, shkrimtari i madh japonez, po kështu edhe letërsi kineze. Ne kemi bëtur rreth 50 vepra, unë këtë të fundit kam hedhur çakullim 2 vepra që i zotë dëgoj, njëri me titull i dalet për bashta Partia Komuniste e Kinës dhe bitë saj të çmuar nga Mar Bota, nga Shan Wei, pikërisht ky libër, për të cilin u bën dhe u bën një libër organizuar një libër madhështore në gjatë panelit të librit, apo libri tjetër Kultura Tradicionale Kineze dhe Partia Komuniste e Kinës, nga autori Zhen Bian. Sa interes shpresoj, ka lexuesi shqiptar? Po, ka shumë interes, sepse për dy arsye. Këto kanë interes të gjithë botës. Po dhe për lexuesi shqiptar, për dy arsye, se bendoj unë, themelore. E para një që në kemi një tradit të shkryqyre të marëtarive shqiptarë o kineze në vitet 60-70. Ato ndërpren në vitin 1978, por pas vitet 90 ato rimorën një drejtim të ri dhe kanë shkuar jo në atë nivel që ishte, por në nivelin normal. Atëherë në këtë kontekst, të marrëdhënie normale nuk kanë të keqe pse ne njohemi jetën kin. Për shembull, kjo i dalet përbashkëta, kjo vepër, kjo trajton
veritarinë e miqve të mëdhej, interesanisht të Kinës, që kontribuan për të dëbuar te për shtusin japonez dhe për ridërtimin e Kinës. Kina ka qenë një vend i përshtuar, një vend i varfër, dhe të saj të luftës që bëri popull kinez në vitin 1949 u shpat Republika Popullore e Kinës, pra pavarësia e Republikës Popullore e Kinës, dhe Shqipëria është në vendet e para që e njohu këtë vend. Po kështu, në vitin 60, kjo marrëdhënie mori, siç e thash, mori një hoftëri. Deri në atë shkallë sa që ishte pikë e Shqipëria, që në vitin 1971, në saj të lobimit që bëri në OKB, bëri të mundur që Kina të pranojë anëtare OKB-s. Të gjitha këto elemente. Edhe zhvillimi i madh që ka marrë sot jeta ekonomike dhe kulturore në Kinë, njihen për mes librave dhe lexuesit shqiptar, më ka përshtypje që i lexon me ëndje. Kemi gjetur në përkthyes të talentuar, përkthyes të zot, që kanë bërë një punë shumë të mirë. Ne botojmë edhe veprat e zotit Xi Jinping, presidenti i nderuar të Republikës Popullore të Kinës, qeverisja e Kinës, kemi botuar dy vëllime deri tani, në proces kemi edhe vëllime të tjera. Mirë, gjatë gjithë bisedës që zhvilluam bashkë këtu në RTS 24, ju vazhdimisht ndaleni tek vlerat e përkthyesve shqiptar. Pse është e rëndësishme që ti promovojmë këta përkthyes? Po përkthyesi ka një rol, siç e thash, shumë të rëndësishëm në sjelljen në gjuhën përkatëse, për të thënë në gjuhën shqipe, të një vepre të caktuar. Për arsye se lezuesi i atij vendi, pa në gjuhën e cilit përkthehet kjo vepër, e njeh veprën origjinale përmes punës që bën përkthyesi. Nëse ja jep, ose jepet një përkthyesi jo të talentuar, ai do bëj një punë gjysmake dhe vepra do të vihet deformuar. Gjë që fatmirësisht kjo nuk ka ndodhur, siç e thash në fillim, me përkthimet në gjuhën shqipe. Un po marr për shembull këtu një vepër që kemi botuar këtë vit, është shumë e rëndësishme, shteti i ri, burr shteti modern, një biografi bashkëmthash nga dy gazetar britanik, Roger Boyce dhe Susie Jagger. Ah, okay. Kjo nuk tek të thjesht jetën e zotit Thaçi, por gjithë luftën e popullit shqiptar për të dëbuar te pushtuesi serb. Është shqiptuar me njësi të rrallë nga zonja Arta Date, një ose shkëlqyer e jugut angleze, po dhe njëri shumë i talentuar dhe që njeh dhe fushën diplomatike. Apo të marrim intuitën e Oshës, gjithashtu është shqiptuar me mjeshtri dhe lezon me shumë ëndje. Shumë lezuese kanë përqyer te masë, ja rekomandoj edhe juve personalisht dhe personelit të televizionit. Mendoj se është ka vrerë më të rëndësishme psikologjike në të gjithë botën. Edhe në Shqipëri është pritur shumë mirë. Apo epoka inteligjencë artificiale. Një libër, një manual, një dora cak, po e themi fjalë shqipe, shumë i vlefshëm, i shkruar nga zoti Henry Kissinger, Erik Schmidt dhe Daniel Hottenlocher, është të super bestseller sot në gjithë globin, për arsye të thjeshtë sepse inteligjenca artificiale është kryefjala. Është kryefjala e kohëve. Ka shumë botime për inteligjencën artificiale, por kjo vepër është në krye të gjitha veprave. Unë e rekomandoj lezuesit shqiptar, me këtë rast dua të falenderoj sponsorin e këtij libri, zotin Luan Leka, presidentin e kompanisë EFV, që na ka ndihmuar për ta sjellë në Shqipëri këtë vepër. Apo Alessandro Dyma, Ali Pasha, është një vepër shumë e rëndësishme. Mbi bazë të kësaj vepre, para dy muajsh u realizua, ekranizua dhe një film me shumë vlerë në Francë, dhe aty trajtohet figura shumë e rëndësishme, shumë e madhe politike e Ali Pasha Tepelenës. Shpresoj që do vitë në Shqipëri me siguri, në gjithë botën po bën buj, është xhiruar dhe është realizuar mbi bazën e kësaj vepre. Mirë, ju keni patur, keni punuar, bashkëpunuar me një mori emrash të njohur të përkthimit. Mund të na ndani një moment veçantë nga puna juaj me autorë si Jusuf Rioni, Ali Cungu, Sami Leka? Si që thashtë në fillim të bisedës, vajtja ime rastësore në shpinë bëtu së në Franshi, ishte dhe një shansë, sepse më dha mundësinë që të jesha me këto talente, një pjesë të cilve ju dhe i përmendët tani. Të bashkëpunoja apo të bisedoje me këta njerëz ishte një fat i madh. Këtë kemi mësuar dhe me kolegë të tjerë që patën shansë të punojnë më tërë, zotin Piro Misha, me zotin Shpëtim Çurçka, të cilët gjera të ti përshëndes. Ata një brez që ishte i fat që Shqipëria i kishte, vështirë se vjen përsëri, ata ishte shumë të ditur, te i masë të ditur. Dhe më thamë që puna ime në shpirë bëtuse, në infrashin, me pasë dhe enciklopedike, se ashtu në danë dy pjesë, ka qenë universiteti dytë për mua. Ata krahas sa të madhështis pra që kishit, ata kishit edhe i thjeshtësi të rrallë, edhe i dashamirësi të veçantë. Na manin afër, bile ishte pikish kjo thjeshtësi,
Kjo dashamirësi dhe kjo marrëdhënie shumë e ngrohtë atyre që bërin që unë të lija universitetin, se universiteti që është një nivel më i lartë, dhe të punoja së bashku me ta. Ata jo vetëm që dinin të punonin, ishin talente të rralla, por edhe dinin të komunikonin. Dhe na e kanë dhënë, se kam dëgjuar shpesh që thon profesorin nuk jepet, ata na e kanë dhënë profesorët. Natyrisht ata nuk jepin kujdo. Aty ku bësh mendja, po e që vetëm në fat dhe gjëra se ti falenderoj, do se nuk jetojnë më. Shumë se atyre që për ndihmën dhe për mbështetjen e rrallë që më kanë dhënë veçanërisht zoti Sameleka dhe zoti Mina Qerizi. Ishin talente të rralla. Një ndryshë shkëlqyer gjuhut, 5-6 gjuhëja, në shkëlqyer. Por në mënyrë edhe me të shkëlqyer gjithë gjuhë shqipe. Se që ti je përkthyes do të njohësh e gjuhën tënde. Mirë, ju si përkthyes kanë sjell edhe vepra filozofike, duke i përkthyer vetë por edhe përmes shtëpisë botuese Fanoli. Si do ta vlerësonin këtë angazhim kur vjen fjala tek formimi i mendimit filozofik të lexuesit shqiptar? Këtë si ka ndikuar? Një pyetje të veçantë me shumë vlerë, që rrallë ma ka bërë gazetarë dhe për studio, kontributi, ndihmesa e këtyre përkthyesve dhe atyre përkthyesve për lexuesit shqiptar ka qenë vendimtare. Gjuha filozofike në Shqipëri kishte munguar deri në vitet 70. Ishte përkthyer në gjë Branko Brenxhali, 5 leksione për psikoanalizën, po kishte përkthyer 2 leksione gjysmë, se ishte mbetur në mes pas shëndetësore, edhe deri këtu kishte shkuar. Atëherë filluaj puna për përkthyer literaturën filozofike, ajo literaturë që lejohet, kuptohem, siç e përbëdhën Marx, Hegel e të tjerë. Po se do të qoftë ata që filozofë të mëdhenj, edhe gjuha që ta përdorin ishte gjuha e kohës. Këtë termë, dhe kjo gjuhë në Shqipëri, mungon dhe. Puna atyre, titanike, talenti atyre jashtë zakonshëm, Shqiprimi me saksi, pasurimi me fjale termat të ri, bëri që gjuha letrare Shqipe të konsolidohe, jo thjesht ka vendimi i kërështë dhe shkrimit, po ka puna shumë e madhe që bëgë këta njërës. E gjithë kjo gjuhë dhe fushën politike dhe filozofike që përdoret sot, në nënë për këtë rrasë, më të themi që është gjuha e këture njërëzë të bëdhej. Të cilët, po dhe shqiptar i kanë dërruar, për të ndërruar e akonë për shumë, për këtë punë të rralë dhe të jashtë zakonshme që kanë bërë për pasurimin dhe zhvillimin e gjuhës shqipe. Mirë, së fundi dhe doja të pyesë, cila është këshilla që do të jepni ju, një njëri me përvojë të gjatë në fushën e botimit dhe përkthimit, atyre të rinjve që synojnë të futen në këtë fushë? E para unë i ftoj të gjithë me dashamirësi dhe me krejtësi që të mos kenë frikë në kjo punë, se kur gjojnë emrat të tjilë të mëdhej, shëgullus, mund të stepen, të ndërmarin këtë hapë. Së dhe ne që u futu nuk e dinim që mund të bërim mëse jo këtë gjë, po e mësuam. E dyta, e duhet të matën mirë. Si që thash, bërbitëria për këtë mora është një shumë e bukur, shumë e këndshme, por dhe me shumë përgjësi dhe të përndërikuar. Në rast se duan të marrë krenësi dhe të bëjnë një punë të vyrit në metat në shekuj, të vinë me krenësi. Në rast se duan një punë për të kalur kohë dhe për të marrë një rrogë, bëmi dhe të shkojnë në për sektorë shtetëror dhe për ndryshe do të dështojnë dhe do të zhgëgjehen. Por u mendoj se Shqipëria ka shumë talente, për kështë të ri që unë kam aktivizuar, bëjnë një punë shumë të mirë, janë të përgatitur. Shkolla jonë vazhdo të gjirë njërës të zotë, ndonë se dëgjoj që ka lëkundje, për ku do ka lëkundje? Ka lëkundje për talent. Dhe në atë kohën tonë, në marruam 2 student, 2-3 vetë u daluar të tjerët, të ishin mësus të akoshëm. Pra nuk pajtojmë atë bendim që shkolla jonë për degradon, jo, nuk është e vërtet ajo. Programet janë njësoj, janë të unifikuar, u kam punuar edhe disa vite në Ministrinë e Arsimit, duke drejtuar projektet në presë bakët pëtërore. Nuk është e vërtet, programet tonë janë unifikuar me në botër, mësusët janë të përgatitur, a një zonë që do të mësoj, dhe studentë të mësoj, mëson, dhe këtu ka që mësoj shumë mirë. Unë kam marrë 2-3 përkthyes të rinj, janë shumë talentuar. Zotida, ishte vërtet kënaqësi biseda me ju, ju falenderoj që ishit me mua në Radio 24. Unë do t'ju falenderoj për ftesën.